Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Për zjeni sot buke me këtë përbërës, do habite një qfar i bëni flokve. Soda e bukës, ose bikarbonat natriumi, është një produkt i zakonëshëm që mund të gjendën po në të gjitha kushinat e ambisave. është shumë e përdorshme, pasja jo mund të përdorët si ushqime, ashtu edhe në pastrime. Për më tepër, bikarbonati i natriumit ka gjithashtu efekte të ndryshme shëndetësore dhe terapeutike. Kjo do të thotë se ajo ka aftësinë për të ndaluar humbjen e flokëve dhe për të stimuluar arritjen e tyre. Bikarbonat i natriumit veprojnë si një shampo natyrale ose mund të pastrojë flokët. Ajo shërben si një zbutës sepse mund të zbusë flokët. Si që mund të shikoni, kjo përbërës ka përfitimet i arzakonshme për flokët të uaj. Pra, pse duhet të përdorni atë në vend të shampos uaj së zakonshme? Bikarbonat natriumi stimulon rritjen e flokut. Në fakt, bikarbonat natriumi mund të pastroj plotësisht flokët dhe t'i bëj ato më të butë dhe më të shëndetshëm. Ai stimulon në rritjen e flokut. Nëse flokët tuaj janë në plot me toksina dhe kimikate, ato do të nxisin edhe rritjen e flokëve. Bikarbonati natriumi do të pastrojë flokët në mënyrë efektive, më shumë se sa shampoja. Kjo nuk është e gjitha, a i gjithashtu ju ndihmon një të ishni pa pas të tepërta nga floku i huaj, gjë që mund të lejoj të bëhet mi fort për një kohë më të gjatë. Eliminon klorin. Klori mund të dëmtoj e flokën tuaj, gjithashtu mund të ndryshojnë gjyrën e flokëve. Bikarbonati natriumit heq klorin nga flokët dhe koka duke parandaluar dëmtimin e flokëve. Eliminon mbetjet e dëmshme të flokut. A i dini se shdo gjelë, shampo ose laki flokëve, që mbetet mund të dëmtoj flokën tuaj duke i bërë ato më me e ndyrë, por soda e bukës mund të pastroj flokën tuaj në tërshë. Êshtë një përbërë si do bishëm që përmirëson djeshëm cilësin e flokëve dhe e që zdo balsam ose mbetje shampoje e cila siguron një shkëllqim të qëndrueshëm të flokëve. Gjithë shka që duhet të bëni është të përzjeni uj me bikarbonat në një raport të reme një. në sasi sa më të gjatë në flokën të uaj, më shumë shampo duhet të pregatisni. Në veçantier se këshidhuesh me të përzjeni 6 lugë, me uj me një lugë gje dhe sot buke nëse keni flok mbi shpatullat tue. Ju duhet të filoni të vendosni përbërësit në rënjën e flokun në skaje dhe mba një ashtu për disa minuta. Pas tajtash plani me uj të ngrohtë. Në funda se këshidhuesh me të lani flokun tue me një përzjeri të uthullës e mullës me uj në raportin 4 me 1. Për më tepër është e mundur të shtoni disa pika vaj es Siguroni të përzjeni edhe mos hyjë në sy pasi mund të shkaktojë edhe djegje. Soda e bukës është një substancë e fuqishme që ka një përdorim shumë të gjerë në çdo aspekt të jetës sonë të përditshme. Ajo përdoret në gatime për pastrim, për heqjen e njollave, zbardhjen e rrobave ose edhe si një produkt bukurie. Në këtë video do të mësoni disa arsye të përdorimit fantastik të sodës së bukës. Soda e bukës mund të përdoret si deodorant i freskët kundër djersës. U dhezoa e të përdirni 4 lukë gjedhe me sot buke me 4 pika vajet esencial të preferuar. Më pas të zonën ku keni djersitur për të eqër bakterje që shkaktojnë aromën e keqe. Kundër aromave Irë në një filxan kafeje me sot buke në vazg dhe bëni banjo për gjusëmore. Në këtë mënyrë do të pastrojnë nga bakterje dhe acidet e ndryshme që shkaktojnë aromat të këqia. Për një lëkur të butë këtër mund të mbani edhe një banjo dyherë një janë. Idhni pak shumë buke në shampo të trupit me uj dhe masajoni duart dhe këmbët. Më pas i lani me uj të bolshëm dhe, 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 dhe do të zbuloni se sa e bud do të bëhet lëkura i uaj. U të përzjeni tre lukë gjedhe me sot buke dhe një lukë gjedhe me uj. Pas ta e vendos një bithojnë dhe i mbani për disa minuta. Më pas i shplani duart me uj të bolshëm. Idhni një lukë qaj me sot buke në një gotë me uj. Pasi i sotat jetë shkrirë, bëni gargarë për të eqër bakterë dhe erë në keqë dhe gojësë gargara duhet të bëhet çdo ditë. Shampo tradicionale janë të pasura me kimikate të ndryshme që prishin balancën e skalpit dhe do besojnë në flokun. Një herë në muaj, përdorin sodën e bukës për të ruajtur shëndetin e flokëve. Nëse soda e bukës përzihet me ujë të oksigjenuar, do të përfitoni një masë të fortë zbardhuese për dhëmbët. E, e përdorni këtë masë një herë në javë për të shmangur dëmtimin e smalit të dë dhëmbit dhe për të përfituar nga vlerat e saj. Nëse doni shumë produkte kozmetike natyrore dhe me çmime të, të ulta, atëherë besoni se soda e bukës një aleat i vërtet për bukurinë tuaj. Këtu do të gjeni receta për kujdesin ndaj trupit që nga era e keqe e këmbëve. Keni nevojë për relaks për të hequr lodhjen dhe do të gjeni sërish zgjidhje emergjente siç është soda e bukës. Shtoni gjusë në filgjani sot buke në vaskën tuaj uaj me ujtën zekhte, për një efekt tonifikues, kështu do të keni një lëkur më të butë, pikërjesht ashtu si duhet të jetë, dhe ndërkohë mund të bëni një skrap. Skrap të ëmbël për fytyrën dhe për trupin Për të qetsuar për të pastruar lëkurën e fytyrës dhe të trupit me skrap, pregatis një një përzjerej me sot buke me uj, duke aplikuar me masajërët të dhe delikate. Do të thumin lam të mjëri që Elizave të vdekura dhe papastritive të tjera duke edhe në shkëllqim tjetër bukuris dhe lëkurës suaj. Busqeshe perfekte që pastron dhe zbardh dëmbët. Soda e bukës është një aleat i qmuar për i orale. Jo mund të përdor një atë për të bërë gargarë sepse soda e bukës neutralizon atësit e duke për karjesin dhe erën e keqë dhe gojës. Mjafton të hidhni vetëm një lugë gjithë dhe sot buke në një litur me ujë me një shishe dhe të apërdorni atë për shdo më ose mbrëmje para gjumit. Ndërsa për të zbardur dhëmbë dhe për të shdukur një ula ndërto, hidhni pak prej saj në furqën e dhëmbëve duke përdorur si pas të për dhëmbët, por pa e exageruar. Mjafton që këtë ta bëni i njërë ose dyër një avë dhe rekomandohet edhe nga vetë dentistët. Për flokët të ndritë Për të pasur flok të budhe me shkëllqim njëherë në javë, luar një duke i edhur një lukë me shot buke në shampo, duke masajuar dhe më pas duke shpëlar me kujdes. Mund të përdore si deodorant. Për të luftuar djersitjen e tepër dhe erën e pakëndshme, mjafton që në sqetullat tuaja të lueni me një pëmbuk të lagur me ujë me shot. Një deodorant i vërtet i ëmbër dhe me qmim të liri, cili që mangë gjithashtu rëzikun nga iritime dhe reakcion të sepse deodorant i preso dhe nuk përmbana së alkohol parfum, dërkoj që ruan edhe aromën naturalet të lëkurës. Do të keni duar më të buta. Për duar shumë të buta për para se të bëni manikyr, imbani ato 10 minuta në njën me uj me sot buke. Dush qëtë dhe zbutës për këmbët. Nëse këmbët të uaja ka në nevoj për pak pushim, për në një përkëdhelje më shumë ose për pregatitjen e pedikyrit, pregatis një një dush të posaqën për to, duke përzirë dy lukgjeve me sot buke, me gjdo një litër uj për pesi javë themra tuaja do tje në gjithashtu më të shkërqyra. Heq aknet dhe pikat e zezat të fityrës. Soda e bukës është një ndihme mjaft e madhe edhe për lëkurën, sidomos atë me akne dhe me pikat të zeza. Vini një sasit të konsiderueshme të sodës së bukës në lëkurën e fityrës. Ajo, do të hapë pore, do të eliminojë shtresën e plurit, sekrecionet e plurit, dhe lëkurën e plurit, Për gjithsesi, si, sot e bukës duhet me do e mos të përdore të pak të në në jakë dhe jo më te përse kaqë në mënyrë që evitoni të evitoni komplikacione. është e rëndësishme përsa i përket aplikimit të saj, të shkrini sot dën e bukës në uj dhe të avendosni me lëkur dhe më pas të alani atë në mënyrë të regur, por për para se të avendosni në lëkur, lëkura juaj duhet jetë gjithmon e pasër dhe e larë mirë me sapon. Pas soda e bukës për të qetsuar skuqe në lëkurës nga aknet, mbi të duhet të vini disa feta kastraveci, sepse përmirsoj në pashin e lëkurës, i cili ndihmon që lëkura juaj tjetë gjithashtu më e shëndechme dhe të evitoj komplikacionet të ndryshme që mund të kryoj nga përdurimi i gabuar i sodës së bukës. Sodën e bukës mund të apërdurni edhe si hidratues për flokën të uaj duke e përgjire dhe me uthullën e modhësh, për ta përdorni për një bukurim më të mirë për shëndetin e flokëve dhe për të evituar komplikacionet që mund të kryohen nga zbukëthi ose nga eritimet të ndryshme që mund t'i vi në shëndetit të të flokëve nga problemet të ndryshme të cilat janë si pasoj e djeli të fort ose bakterieve që kryohen nga substancat të dëmshme për trajtimin e flokët. Vëmëndje, informacione në këtë video ka në përqëllim të plotësoj të mos zhvëndësoj në këshilat nga mjeku i uaj ose ofruaj i kujdesit të uaj shëndetsoj, dhe nuk ka në përqëllim që të mbuloj në të gjitha përdorimet e mundshme, masat para pra ke ndërve primet ose efektet e tyre negative në shëndetin të uaj. Pasit atë gjonit këtë video, do juftoj ati bënit like, dhe të shpërndani dhe atë në profilin të uaj në mënyrë që të informu dhe miqët e të uaj.